Kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha e cilëson paketën e qeverisë kundra organizatës KÇK si një dështim të radhës së Kryeministrit Edi Rama, dy ditë nga momenti kur ligji special u miratua në Këshillin e Ministrave. Lideri Partisë Demokratike përmes një postimi në Twitter u shpreh se Kryeministri Rama nuk mund të luftoj krimin dhe korrupsionin, sepse është vetë pjesë e tyre. Alternativa e opozitës janë ligje antimafia dhe ligje antioligarki. Pas 7 vitesh dështim, një gjë është e qartë, Edi Rama dhe qeveria e tij nuk mund të luftojnë krimin dhe korrupsionin, se ata janë vetë krimi dhe korrupsioni. KÇK-ja nuk mund të luftojë KÇK-n, por nuk ka pse të jetë kështu. Ne kemi të gjithë potencialin për mirëqenie dhe zhvillim këtu në vendin tonë. Kemi propozuar masa emergjente për çlirimin e ekonomisë me ligjet antimafia dhe antioligarki që tregu i lirë të funksionojë për të gjithë, jo vetëm për ca. Ligjëri speciali qeverisë është parë me dyshim në opinionin publik, për shkak se jep policisë së shtetit kompetenca që kanë institucionet e drejtësisë, si struktura e posaçme antikorrupsion dhe gjykatat.